Rënditjen e lëvizjes socialiste për integrim të gjashtën në fletën e votimit, Monika Kryemalli duke e komentuar me të rind, zgjolli të bëjë një shpjegim biblik. Kur po diskutonim me miq, ram muhabeti që ishte numri 6 i Lsi-Se. Dhe thash, edhe Zotit 6 ditë ju desh për të krijuar njerëzimin, se ditën e 7 e bëri pushim. Kështu që edhe ne 6 ditët jemi pun pa fund. Dhe këto 36 ditë që na kanë ngelur për ta çuar me 25 prill votën për Lsi-Se. Duke përmendur dështimet e majorancës dhe ikjen e rinisë si një plagë që ka shoqëruar vendin në këto vite, Kryemalli u shpreh se detyra e Lsi-Se është të punojë për ta frenuar këtë fenomen. Ajo që mua më bën më shumë përshtypje, por që revolta ime tashmë ndaj një individi të tillë nuk është më revolt, po është neveri. Ndaj një kryeministri që thotë të rinë dhe të reja të rinë në kafe, se punë ka. Pra ne do të marim të tjerë nga jashtë. Si mund të rishë në kafe dhe të gjithë të rinë dhe të reja të shqiptarë po ikin në Gjermani për të punuar jashtë profesionit tyre, ku familjet e tyre kanë hargjuar para për të diplomuar, për të marrë diplomën, për të shkolluar. Dhe që kështë punosh kamarer, apo në McDonald's, apo nuk është se ka, është turp për të punuar. Por kur je inxhinier nafte dhe që kështë punosh po themi kamarier, kur je ekonomist dhe qëkosht punosh recepcionist, kur je inxhinier kimist dhe qëkosht punosh ndihmës guzhinier, nuk mund thuash që s'ka vende pune, sepse nuk mund thuash që këta njerëz janë dembel, po janë vendet e punës. Pra ne kemi një kryeministë që e shtyn rinin ton që të shkoj në emigracion. Pra është një kryeministër që stimulon shpopullim në vend. Është një kryeministër që në fakt largon të rinë dhe të rejat nga Shqipëria dhe sjell njerëz të cilët nuk kanë asnjë lloj lidhje, qoftë kjo emocionale, qoftë kjo historike apo dhe kulturore me vendin tonë. Për ta bërë realitet këtë, ajo thekson se Lsi-Se ka gjetur zgjidhjen, duke mos vendosur kandidat thjesht për të marrë një karrige në parlament, por që të ndryshohet sistemi. Pse e them votën për Lsi-Se? Në fakt ndryshe nga rilindja, ne kemi një fokus tjetër, ne kemi një përfshirje të gjithë kandidatëve, të cilët nuk kanë qëllimin për të qenë deputet në parlament, por kandidatët e Lsi-Se kanë qëllimin për të përmbysur këtë sistem, sepse nuk e ndryshon sistemin, nuk e ndryshon varfërin deputeti që shkon. E ndryshon sistemin. Dhe ne duam të ndryshojmë sistemin. Ne nuk kemi hall për të bërë deputet që vënë 2-3 drejtora dhe mbushin xhepat, ne kemi hall të ndryshojmë këtë sistem që t'jenë të gjithë shqiptarët pasur. Kur na ndajnë edhe 36 ditë nga votimet e 25 prillit, intensiteti takimeve politike po vjen duke ushtuar.